Diamante dhe Bretkosa. Një herë një kohë jetonte një peshkatar dhe gruaja e tij. Ata kishin një vajzë të quajtur Lina. Peshkatari shkonte çdo ditë në breg të lumit dhe kthehej që andej me një çantë me peshk sa për të mbajtur familjen e tij. Një ditë të bukur, pasi hodhi rjetat, ai po qëndronte në breg të lumit dhe pa një fëmijë që lëndronte me një gjethe shumë të madhe. O zoti madh, po ç'bën kjo vajzë këtu jashtë duke lëndruar në lum? Më mirë po e nxjerr nga uji, sepse përndryshe do të mbytet. Peshkatari nxori fëmijën me kujdes nga lumi dhe e çoi atë në shtëpi te gruaja e tij. E dashur, ky fëmijë po lëndronte në lum mbi një gjethe. Unë e shpëtova atë dhe e solla në shtëpi. Po ne e kemi edhe një vajzë. Si mendon se do e rrisësh këtë tjetrën? Vajzën e vogël e quajtën Fiona. Dhe peshkatari e donte atë njësoj si vajzën e tij. Vitet kaluan dhe Lina, së bashku me Fionën, u rritën dhe u bën vajza shumë të bukura. Ndërsa Lina i ngjau nënës së saj, Fiona u bë e dashur dhe e sjellshme, njësoj si jati i saj. Peshkatari u sëmurënd dhe pas pak kohë vdiq. Fiona u mërzit shumë. Ti na e solle këtë fat të keq. Ti je fati jon i keq. Dhe shumë shpejt, armiqësia e nënës për Fionën u bë gjithnjë më e madhe. Ajo filloi ta trajtonte Fionën si një shërbëtore dhe ta përjashtonte atë nga familja. Ajo e linte atë të hante vetëm në kuzhinë dhe e fuste vazhdimisht në punë. Përveç punëve të përditshme, Fiona duhej të shkonte 2 herë në ditë të mbushte ujë, më shumë se 2 kilometra larg shtëpisë, dhe të sillte një kovë të madhe të mbushur plot e për plot. Një ditë, ajo shkoi tek burimi, u ul atje dhe filloi të qante me hidhërim. Pas pak, një grua e varfër ju afrua dhe i tha: O, vajzë bukur, a mund të pi pak ujë nga kova jote, sepse unë kam shumë etje. Çfar? Pa tjetër, zonjë. Fiona fshi u lotët dhe nisi të jepte ujë gruas së varfër, duke e mbajtur kovën lartë, në mënyrë që ajo të pinte ujë me lehtësi. Gruaja, pasi piu ujë, i tha: Je kaq e sjellshme dhe bujare sa unë nuk mund të rri pa të dhënë një dhuratë. Sa herë që zemra jote të lëndohet dhe nga sytë të dalin lot, ato do të kthehen në diamante dhe perla. Gruaja e varfër në fakt ishte një zan, dhe sa po preku duart e saj, ajo u kthye në një zan. Fiona mbeti pa fjalë. Ndërsa Fiona rrinte e shtangur dhe nuk i besonte syve të saj, zana qeshi dhe u zhduk. Fiona shkoi në shtëpi dhe gjeti nënën e saj të tërbuar nga inati. Si guxove të rish kaq shumë e të kthesh kaq vonë nga burimi? Nuk e di që motra jote dhe unë kemi etje? Tani shko bëj punët tua në kuzhinë. Më fal, nën. Sa po Fiona hyri në kuzhinë, ajo vendosi kovën mbi tavolinë dhe filloi të qante me hidhërim. Dhe ashtu siç i kishte premtuar zana, lotët e saj u kthyen në diamante dhe perla vezulluese, të cilat i rridhin në faqe. Nëna hyri në kuzhinë dhe pa Fionën që qante me lot diamantesh dhe perlash. Po çfarë po më shojnë sytë kështu? Perla dhe diamante që rrjedhin në faqet e tua? Po çfarë po ndodh këtu? Fiona filloi t'i shpjegonte se çfarë kishte ndodhur tek burimi dhe nëna e saj mbeti e habitur nga kjo histori. Lina, duhet të shkosh tani, me një herë në burim. A nuk të pëlqen e dashur të marrësh edhe ti të njëjtën dhuratë? Mjafton të shkosh të mbushësh ujë tek burimi dhe kur një grua e varfër të kërkoj për të pirë ujë, i jepi ujë me shumë kujdes dhe shpejt do të kesh shumë perla dhe diamante, siç i gjeti kjo tjetra këtu. Mirë bi? Si të thuash ti, nën? Shumë mirë. Atëherë nisu bi. Lina shkoi tek burimi dhe mori me vete kovën më të mirë të argjend që kishte në shtëpi. E ndërsa merrte ujë nga burimi, ajo pa një zonjë të veshur shumë bukur që doli nga pylli, e cila ju afrua asaj dhe i kërkoi që t'i jepte pak ujë për të pirë. O, vajze bukur, a mund të pi pak ujë nga kova jote? Mos kam ardhur këtu për të shërbyer ujë, jo e në prej argjendi ka ardhur këtu vetëm për të pirë një zonjë mave. Ti qënë ke e pasjelshme, dhe me që je pasjelshme dhe kopratse, unë do të të malkoj, dhe sa herë të duash të flasësh, ti vetëm do kuakësh si Bretkos. Lina, që vrapoi për të ndaluar,
kuaku si një bretkos. Pasi e kuptoj që ishte te përvon, Lina filloj të qante. Dhe ndërsa qante, i dilin vetëm kuake bretkosash. Bia ime, po që shkyzoj që lëshon kështu? Lina u përpojsh të fliste, por nga goja nxirte vetëm kuakje. Po këtë pas kanë malkuar, vajzën time kanë malkuar? O, oh, më shirë, ti je ajo që i kesh kaktuar të gjitha këto dhe do të ma paguash kur të vi koha. Tani, dil jashtë dhe shko na sill ca dru. Linën time e ka marruria. Fiona u lëndua shumë dhe ajo iku nga shtëpia, duke lënë pas gjatë gjithë rrugës perla e diamante. Të nesërme në mëngjes, kur Fiona ishte vetëm tek stalla, ajo filloi të këndonte. Sot do të jetë një ditë e bukur, të paktën shpresoj, të më heq dhimbjet dhe mërzinë, këtë dëshiroj. Atë qast, një princ po kalonte asaj rruge dhe e dëgjoi atë që nga larg, por mezi arrinte ta shikonte qartë. Princi buzqeshi dhe u mahnit nga zërisa i bukur. Fiona u kthye në shtëpi, pa e ditur se princi e kishte parë atë. Princi nuk mund të rrinte pa e parë dhe njëherë fytyrën e saj. Ai urdhëroi rojë ta prisnin dhe më pas shkoi tek shtëpia për ta parë nga afër. Përshëndetje madhëri, çe mirë ju solli juve këtu? Unë pash një vajzë tek stalla me një zë aq të bukur dhe engjëllor, saqë më bëri të dashurohem me të. Kush është ajo? Ajo është vajza ime. Po shkoj ta thërras më njëherë madhëri. Lina, vish rrobat e motrës tënde dhe eja se një princ ka ardhur të të shobi. Oh, sa zë të bukur që kishe. A i zë më ndriçoi zemrën, a i sa unë do dëshiroja të merja ju për grua. Tani do t'isha vërtet i lumtur nëse ti do të këndosh dhe njëherë për mua, që unë të ke mundësi ta marrë zërin tënd te kjo guaska dhe t'ja qoj në nësime që ta dëgjoj, në mënyrë që ajo ta pranoj martesën tonë. Lina gjithë gëzim përpiqet të këndoj, por nga goja e saj dalin vetëm kuakje. Çfarë lloj përqeshje është kjo? Mos po tallesh me mua? Roje, kapeni këtë grua dhe largojeni që këtu me njëherë. Oh, princ, të lutem fale motrën time, sepse e kanë mallkuar dhe sa herë që do të flas, ajo kuak si një bretkos. Isha unë që po këndoja pak më parë. Kur e pa Fionën, princi mbeti i mahnitur, por donte të ishte i sigurt që nuk do t'ja hidhin njërë tjetër. Ju lutem, a mund të këndoni për mua? Oh, princ, fal motrën time, se kanë mallkuar. Isha unë që po këndoja. Ajo ka dëshpërim, mos e dëshpëroj më shumë. Të përqirohem, princ, bëhu i mirë. Princi u magjeps kur dëgjoj zërin e saj. Zëri jot është i bukur po ajsa dhe ti, dhe i tregon se dhe zemrën duhet ta kesh po ajsh të mirë. Unë dëshiroj që ju të bëheni princesha ime. Më falni, princ, nuk mund ta pranoj, pasi motra ime ëndërron të martohet me një princ. Çfarë? Unë nuk mund të martohem me një bretkos. Fiona ra në gjunj duke parë nga qielli. Oh, zan magjike, të lutem, eja më ndihmo dhe bekoje motrën time. Të gjithë mallkimin e saj do ta marrun, që ajo të plotësoj ëndrrën e saj dhe të martohet me një princ. Kur pa motrën që po lutej për të, Lina vrapoi dhe e përqafoi motrën e saj me lotët që i rridhin në përfaqe. Pikërisht në atë çast u shfaq Zana. Shoh që tani ti paske nxjerr mësime. Unë tani do të ta heq mallkimin. Dhe sa herë që do të flasësh, do të kesh një zë të bukur zonjush. Zana tundi shkopin magjik dhe Lina u përfshi nga magjia, njësoj si motra e saj. Faleminderit shumë, të jam mirënjohëse për dhuratën. Zana qeshi, tundi shkopin magjik dhe u zhduk përsëri. Unë dua të martohem me ty, Fiona, sepse kam rënë dashuri me zemrën tënde, të dashur dhe bujare. Dhe sa për motrën tënde, vëllai im i vogël do të jetë shumë i lumtur të martohet me të, dhe ai do ta bëjë atë të lumtur. Fiona u gëzua shumë nga propozimi i princit dhe ata vendosën të martoheshin me njëherë. U bë një dasme madhe dhe të dyja motrat u martuan. Atje u ftuan njerëz nga e gjithë mbretëria, por nënën e vajzave nuk e ftuan. Pasi kaloi një vit,
Mbretëria u gëzua shumë nga lindja e një princeshe të vogël dhe shumë të bukur. Fiona e mbante princeshen e vogël në duart e saj. Kur princesha e vogël po qante për herë të parë, lotët që i rrokulliseshin në përfaqe u kthyen në diamante e perla vezulluese. Mirësia fitoi përsëri.